Mirë po, i falenderoj edhe sot shumë për mirëkuptimin, sepse normalisht unë nuk kam qenë i gatshëm teknikisht. Mm-hmm. Por ajo ma shumë ka besu në vizionin tem. Po qa të duash me këtë, se unë duat të ngacmoj pak edhe të bëjmë atë bisedën shumë të hapur, se janë shumë të bukur edhe gjitha këto histori. Se më ke thënë që nuk e pasur asë mundësin e lëndës së parë, për të marrë no. copën, për të kryuar fustanin no, e parë nuk e kam pas, sepse unë tash, unë më rritë me libra, po... Si e sigurove atë të copë? Unë nuk isha i përgatitur as me lëndë parë, as me copë, dhe ideja kur zolja me zgjodh copën, tash cilat i keni matë lirat, sepse që aty është maksimum jem. E më thotë, ato poshtë të janë vitit kalumë, thotë, adem, thotë, janë 2-3 euro metra. Aqe lirë. Edhe unë isha një atë është, kjo, është ashtë 3 metra, 10 euro, 10 euro. Dhe më thotë, kjo është fustani parë. Edhe pastaj, kujtoj si sëtë, kur erdha jam fittings provë, u step se nuk ish pak shumë stili saj, nuk ish qka ish mësume pa... Pak e qëdiqme, pak e lirë, mm-hmm. pak... E pastaj, tash që... Adin, kjo është veç fustani, se na kena edhe shumë pun tjerë, tash... Ti kemi bo flukë të barda, na kena me ble shumë aksesor, kena me vendos këto këpuce... Dhe kështu, pastaj ndryshoj kështu... tërësisht imazhi, jo t'jesh një fustani ri. Ha tjetër, të ndryshoj imazhi dhe... Unë mendoj që fillimet me Leonorën kanë qenë një leksion shumë i mirë për restoratën shqiptare, që duhet pa tjetër me pas një kurus imazhi, sepse nuk mjafton një fustan. Pa tjetër, dhe ti e ke bërë me disa personaje, që jo thjesht i dedikon apo kryon një fustan, për do ku merresh me kurimin e gjithë imazhi. Pak personaje, por e kom bërë me disa, Leonora e para, Elvanë ndim neve që gjatë gjithë kohës ka besim të këti dhe i ke ndryshuar tërësisht imazhin, jo vetëm në daljet e saj publike. Po, jo, sepse nuk shkon vetëm në dalje publike. Kur ti kuron imazhin e dikujt, kuron imazhin e tërsi, sepse ti e fytyrë publike. Dhe si fytyrë publike, obligimi jo në publik është ajo që ka na përfaqësojmë me përfaqësuar 24 orë në shtat, sepse nuk mundemi me përfaqësuar me një fustan shumë të bukur sa dhe nesër me kon diçka krejt tjetër në rrugë. Ajo është shumë... Ajo është paradoksale për publikon. Dhe pastaj publiku fillon edhe humbë dhe vlerësimin. Kur mira... krijon për Elvanën, çfarë ke parasysh? Çfarë duhet dhe nuk duhet për Elvanën? Unë tash u bënën dikun 10 vjet gati me Elvanën, kemi filluar me disco, domethënë kjo ka qenë projekti jonë i parë. Dhe unë ja kam shpjeguar në takimin tonë të parë që e kuptoj shumë që ti den që ki një vokal tja zakonshëm dhe ki ma shumë hite se sa flok. Por, besëm që imazhi është vlerë shtuar e karierës. Ndë ashtu doli, sepse na punum shumë, sidomos 3-4 vitet e para kemi punur shumë, për mua është shumë e rëndësishme kur një gru e personalizon veshën dhe mban. As një fustan në bot nuk vlen kur nuk e man. A është të kanjoze Elvana kur zgjidhni këto gjërat? Jo, të gjitha ato janë të kanjoze. Janë shumë të kanjoze. Divat janë shumë të kanjoze. Për shumë çfarë? Po janë të kanjoze, tash më fal, ato janë femra. Me çfarë po themi diskutoni edhe ngelni aty në një vend me Elvana? Dëgjom, femra, ato janë femra të pushtetshme. Femrat e pushtetshme e dinjën femrat pushtetshme. Janë femra që mushin stadione, janë femra që kanë kriju histori. Janë femra që kanë bërë revolucione. Po prandaj ne kemi kjo Elvana, që është kjo femra. Na e sill pak rekord në tokë, ta dim, po çfarë ankohet ajo? Çfarë nuk pranon ajo? Me çfarë nuk bën kompromise? Nuk është nuk pranon, po kërkon. Kërkon dhe më shumë. Patjetër, sepse njeriu sa më shumë son dhe mësohet me të mirën, kërkon sublimën. Sepse mirja bëhet thjesht... Normalitet, bëhet e zakonshme. Po. Edhe pastaj, kërkesat jonë matë mdhaja, pritshmërit jonë matë mdhaja, edhe të publikut. Sepse ti e merë energjinë edhe nga publiku, thotë publiku, wow, të ashe, po shkon ma shumë karierë, kena ma shumë pritje, ma shumë ndryshime, ma shumë... Me qënë se po flasim këshu për ta personajët shumë të mdhenjë, të showbizit, më trego emren... që ke patur më shumë vështirësi për të bashkëpunuar. E mira jam është që s'kom pas vështirësi, sepse kur nuk du me bashkëpunu, nuk bashkëpunaj. Edhe nuk më bashkëpunu kur. Po kujti ke thënë jo?
Po, që e ke refuzuar kështu. Jo, me ty jo, mund t'jesh më i miri, po me ty jo. Po, plot, i kam thonë plotve, vazhdoj që them, dhe ideja është shumë e thjesht, unë kom dërtu një brand në një vend shumë të vogël, ku moda ka qenë lux, sepse në 99 të na kemi dalë për një lufte ku në 2003 një mi marë haluam i ndërtu shpijat e djegura, dhe mbi gjitha, kom dërtu të gjithë industrinë e modës Kosovë, kam qenë profesor 12 vjetë, dhe si i tillë, nuk ka çmim i cili mundet me dëmtu imazhin e një brendi që është i pari që në 21 vjet. Me ke luksin sot të thua jo. Kërëm parimet të cilat nuk thehen as për Bellën edhe Parisin, sepse nuk mund të thehen parimet e ndërtimit e një brendi që është i pari 20 vjet. I pari. Do me thonë, dhe kjo, kjo pastaj të bën do njëherë edhe të keq. Pa. Para njerëzve të bën edhe prepotent, të bën edhe mendje madh, të bën edhe snobist. Edhe kam parë në që këshu njerëzit. Mendje madh thonë të gjithë për ty. Pa. Mendje madh është e para, dhe drejë është shumë mendje madh. Besom që nuk ka të bëj me mendje madhësin, po ka të bëj me parimin dhe... Dhe mirë bën në fund fare. Sepse ajo është vendim. Fatkecia ime është që 20 vite luaj shumë role. Founder, si formues i brendit, si CEO, si drejtor finance, si drejtor kreativ dhe si VIP. Kur i luam 5 role në të njëjtën kohë, ki 5 përgjegjësi të ndryshme dhe njerëz të mundesh me u dukë mendje madh, për derisa ti ki takime të cilat varen me buxhetin tënd vjetor, me planifikimet e tua vjetore, me buxhetin e marketingut, me të gjitha që 20 vjet ende nuk e kam. Shiko, një moment. 20 vjet bora, 21 po bohën, njëtën tem nuk më pas kur drejtar, CEO, kur drejtar finance, kur hala jom head of art director, drejtar marketingu, dhe everything, 20 vjet. Kom shumë ekip, jena mbi 100 vet. Po. Kam një ekip të mrekullueshme, por që të gjithë normalisht janë të strukturuar në departamente të cilat drejtohen nga unë. Dhe sot mund të themi që është një industri shumë e madhe që funksionon aty dhe shkoni edhe në botë. Bëri namin para disa vitesh kur veshë për herë të parë Beyoncé. Po. Një situatë që na duket të gjithëve, jo më kjo sa mund të jetë e vërtet. Si ndodhi kjo? Po, kjo ndodhi për shkak se në vitin 2017 unë pësova një lloj depresioni kreativ. Një rënje ku thash që diçka nuk bën kështu, tash unë dura më ndryshu diçka, sepse nuk po më pëlqen mo vetja dhe këto fytyra, u bën një rreth shumë i ngushtë, cello pshtello, ping pong. Vendimi ishte i thjesht, mendova gjatë, thash që do ta fshi Instagramin komplet. Të gjitha fotot, që nuk kuptojnë të gjitha puna, bagajë, celebrity, everything. Edhe do të filloj që fustanet e mi të ekspozoj në Kukull dhe nuk do të bëj kampanja për 3 vite, sepse i tash vetës... Êshtë e prezentimi që ke sot e kësaj dite, vetëm në manikin fustane. Pa, edhe këtë e zbulova në vitin 2017. Dhe ideja pse zbulova ishte sepse eksperienca... 2-13 vjeqare me femna, ka të mirë qenë takimin me mu dhe pastaj ne kryojmë bashk fustanin. Dhe në ndërkohë kësha kuptu që asë një muz nuk është duhen për të gjithë njerës, për të gjitha gratë. Po, pra nëse dikush dëshoj një fustan të ndin të veshur të unë dhe nuk më ka gjanë mua, nuk të blem fustanin ty. Absolutisht, ose, apo kuptan, do më dhënë gjenë probleme dhe thash që unë dua të provoj një manekin pa kokë, ku do të bëj vetëm fustanin dhe njështë do të ashojnë vetëm fustanin. Dhe aty do të aqej vetën edhe një tip gruaje që është S, M, L, XL, sepse nuk ka muz, nuk personifikan, nuk identifikan asë gjë.
Kjo më rezultoi me një sukses brenda natës, ku pas postimit të kukllës, të nesërmën u shtu ndikon rreth 200,000 followers, kishte bërë një story Vogue Arabia, LUS. Të gjithë kush pan është, kush, po sepse ishte një risi në atë kohë që dhe një fustani bukur me një kukull pa kokë në Instagram, ku ishte koha buzve, hunës, plastikës, you know? Dhe pastaj ditë Beyoncé se vdiqa. Më ditë më okay. Po, faktikisht aty ka qenë një lloj keq kuptimi pak, kanë shkruar shumë në email, por të bëftë të mirë, gëzuar. Faleminderit. Nuk ka pas për kush kohë mi lexu emailat, edhe në një moment kur unë i zbuloj emailat, që ishin 6 muaj në avans që kishin marrë, i thëm asistenti që kthej emailin, thuj që ky dizajneri on është pak psycho, edhe nëse nuk doni... Nuk mërvesh nga këto punë? Po, thash nuk mërve, se nuk marrë, e thash nëse doni mi shkru, lëtë më shkru në WhatsApp, thash dhe nëse ata për një menjën të vërtet dhe Beyoncé ka do ashtë fustanin, kanë me më shkru në WhatsApp, se unë më rrit me diva, unë e ditë kur dojnë diva diçka, nuk ka asë e formë që e nojë.